Artica ma të bukur në kar, me fuqine kësaj zemre do të këndoj. Të dashur teleshikues, gëzuar 7 Marsin. Sot në këtë emision do të flasim për shkollën e parë shqipe, për mësimin e parë të gjuhës shqipe. A është shkolla e Korçës, shkolla e parë ku është mësuar shqip? Kremtimi i 7 Marsit, si dita e parë e shkollës shqipe dhe festa e mësuesit, bart me vete shenja dhe kumtet dyfishta, të cilat duhen shqyrtuar dhe shpjeguar me argumente faktike. Së pari, kjo ditë tani më duhet ka depërtuar pra pahijes zyrtare të shënimit si fillesa e shkollimit në gjuhën shqipe. Realisht shënon në fakt zanafillën e shkollës laike shqipe, ndonse mbështetja e fillimit nga ana financiare vjen nga protestantët, pra që një mbështetje fetare. Një çast jetik për shkollimin në gjuhën shqipe. Përpara saj, sipas gjurmëve dhe dokumentave, mund të flitet për një etapë të shkollimit në gjuhën shqipe para laike, saktësisht për shkolla fetare, ku mësimi bëhe në gjuhën shqipe. Siç ngjau edhe në perëndim si ngjiste edhe në lindjet e Evropës. Shkollimi para laik, pra para fetar, si dhe ai laik në kuptimin e arsimimit në të gjitha mjediset që përjetojnë të vendodhura dhe si të janë të bashkëlidhura me njëri tjetrin, pasi në to mësohet gjuha shqipe. Së dyti, a është mësuar shqipja në shkolla përpara 7 Marsit të vitit 1887? A ka shërbyer gjuha shqipe në shkolla? Cilat kanë qenë lëndet e shkruara si tekste në gjuhën shqipe? Çfarë niveli shkollimi ka pasur përpara ditës së shpallur, si dita e parë e shkollës shqipe? Në kuptimin e programave, cili ka qenë roli i gjuhës shqipe në ndërtimin e tij pavarësisht të llojit dhe nivelit të arsimit? Shtrimi i gjithë këtyre pyetjeve, ndoshta absurde në thonjsa, në pamje të parë dhe në semantikën formale, po të nisesh nga mendimi ngurosur akademik, vetëm se do të rihapte për diskutim njëri nga momentet që nuk ndërvaret nga hipotekat jashtëgjyqësore. Shëmbja e mureve ndarse të etapave historike, krajnore, fetare, politike, ideologjike, të ndodhur pas viteve 90 ka çuar tek momenti për të interpretuar në realitetin e fakteve, të dokumenteve, të gjurmëve të pranishme, në lëmin e arsimimit, në të gjitha hapësirat shqiptare të diasporës së hershme. Shkollimi laik me mbështetjen financiare fetare protestante festohet për çdo vit si festë e dyfisht. Dita e parë e shkollës shqipe, fillimi i shkollimit në gjuhën shqipe është kulmi i saj, është festa e mësuesit, si në përlindjen e traditës së mëparshme të shkollës shqiptare. Formatimi i 7 Marsit para së gjitha zburon nga ndarja e shkencës nga feja, e shkollës nga kisha, dhe shënoi një moment thelbësor në historinë e shkollimit nëpërmjet kësaj gjuhe të folur qysh në mugullimat e kohës. Shkolla laike në mjediset perëndimore nuk është parë si kufi ndarës, përkundrazi, është trajtuar si një logjik e një ndryshimi dhe një transformimi normal, pra si vijim i shkollimit. Madje në perëndim dhe në lindje dhe në fillesat e universiteteve janë ngritur si shkollim fetar. Në këtë kuptim, 7 Marsi shënon në rilindjen e një tradite të hershme, por dhe një etapë të re dhe cilësore në rrugën e diturisë shkollore. Prej aty zëfill procesi i dijes në shkollat shqipe, duke hyrë në shtektimin e shekullit të ri, të funksionimit si tipologji studimi e ndarë nga feja dhe që ka fokusuar vëmendjen nga dia shkencore më tepër. 7 Marsi i vitit 1887 është një moment me vlerë në historikun e shkollimit të gjuhës shqipe, megjithatë nuk duhet marrë dhe kundruar si caku i parë dhe i vetëm i mësimit në shkollë me anë të gjuhës shqipe, po të merren në shqyrtim dhe në konsiderat dokumentat e shkollimit të pranishme në për arkivat brenda dhe jashtë vendit, natyrisht të një shkollimi me sfond fetar. Sipas ndonjë dëshmie paraprake të lënë nga Buti, poeti dhe prozatori i parë i letrave shqipe, shprehur në parathënie dhe pasthënie, dijet e para i nxorën prej latët vendas, kjo krijoi premisat për ta parë dhe shqyrtuar shkollën e parë shqipe dhe 7 Marsin në këtë sy, në këtë kënd vështrim. Kështu në letrën drejtuar kardinal Gocadinos, Budi thot:
Në rinin time kam qëndruar pothuajse vazhdimisht në shërbim të disa i peshqvinjve të vendit tonë, pranë të cilëve jam marrë me studimin e këtyre pak dhuntive deri në moshën 21 vjeçare. Kjo e dhën në andes kureshjen se duhet të jetë qëmtuar në hapësira të tjera ku të vijojnë të flenë dokumentat. Po ku e nxuri ai, nga cilët shkrimtarët e lehtësisë së hershme e mësoi shkrimin dhe këndimin në gjuhën shqipe, në atë nivel sa realizuan dhe librat e parë, madje ata realizuan poezinë, prozën, shkencat, historinë dhe leksikografin. Kush janë mësuesit që mësuan buzukun, matrangën, budin, bardhin, Bogdanin, dashurinë dhe dëshirën për shqipen, enigmat që do duhet të zhvështillen sa vinë e shtohen, sa vjen dhe rritet pikpyetjet e përfundime mbi fatin e shkollës shqipe. Bashkë me to, rritet dhe dëshira për të shkundur ndryshkun e grumbulluar në për vite e shekuj, në dokumentacionin e kolegjit Ilirik të Loretos, në gjuhën latine që përfaqëson nivelin e shkollës së mesme, me drejtim teologjik, po zhvillohen dhe shkenca filozofike letrare, por dhe shkencat natyrës, dëshmohet tërthorazi se dikush me emrin Budi e Abuli ka studuar aty, pa harruar se në atë kolegj ka studuar dhe Bardhi dhe Bogdani, e tjerë, një tezë e mirë pranuar midis studiusëve dhe albanologëve që janë përkushtuar periudhës së Shqipës së moshme. Sipas Elman Rizës, shënimi i Farlatit se autori ynë që ka edukuar në kolegjin Ilirik të Loretos në Itali nuk mund të shpjegohet ndryshme, veçse se në këtë kolegj Budi do të jetë regjistruar vetëm për dhënë provimet e maturës, pa cilin ai nuk mund të dorëzohej, shugurohej prift, duke sqaruar përcaktimin e dyzuar për mbi fatin e arsimit të vjetër të Pjetër Budit. Këto dhe rrezatime gjithashtu ndihmojnë për shurtuar çështjen e një drite tjetër në mënyrën e gjurmës së shkollimit të gjuhës shqipe, të realizuar në për shkollat fetare së kishat katolike dhe ortodokse në gjuhën shqipe. Dokumentimi i hapjes së parës shkollës shqipe, qëmtuar nga Jashare Çipegiçi, në një libër studimor rreth arsimimit dëshmohet se shkollat janë përhapur me iniciativën e priftërinjve, por shpesh edhe të kërkuar nga popullsia qytetare apo fshatare. Pra dukshëm, kemi një realitet të shkollimit të programuar me rrezatime në lëndët shoqërore, duke u mbështetur me epicentër tek lëndët fetare, të dhëna në shekullin e 17, kemi dhe shkolla në gjuhën shqipe që zgjeron gamën e çështjeve që duhet të merren në analizë dhe të interpretohen. Në shekullin e 17, në veprën e Budit, Bardhit e Bogdanit, kjo gjuhë nuk dëshmohet thjesht si gjuhë e sakramenteve fetare as thjesht si një fakt gjuhësor. Përkundrazi, ajo fiton statusin e një gjuhë të poezisë, të prozës, si gjuhë leksikografie dhe si gjuhë historisë. Recep Agici ka thot se kanë ekzistuar këto shkolla, shkolla fillore në Kurbin, afër Kryes, themeluar në 632. Kjo është e para shkollë në territorin e vilajetit Shkodrës. Shkolla vinjoi numër të vogël nxënësit, 10 nxënës. Sipas raporteve të Marsi Ditës, të datës 20/12/1641, dhe të një raporti tjetër në 7/3/1650 që i ka dërguar kongregatës fide fëmijët në këtë shkollë kanë mësuar lexim dhe shkrimin, kurse më të rriturit gramatik, gjë që përgjigjet shkollës së mesme. Shkolla fillore në Korçë, e themeluar në vitin 1637, ekzistonte mendimi se ishte shkolla më e vjetër. Në të paguhet taksa shkollore. Në vitin 1638 u hap shkolla fillore në Pedhan, në rrethin e Shkodrës, ku mësoshin fëmijët e fshatit, por dhe në viset të afërta. Shkolla punoi deri në vitin 1675, ku u themelua dhe një shkollë mesme. Shkollat vijonin dhe kishin të gjithë të shirë ata antarët e klerit që të ndihmonin këtë drejtim. Në Shkodër rrethina është themeluar shkolla fillore në Blinisht në 1639, megjithëse ishte shkollë fetare, mësimin e të zhvilluar në gjuhën shqipe. Me kërkesë të qytetarit Blinishtit, po atë vit u hap dhe shkolla mesme e pagëzuar gjimnazium. Kjo është shkollë për të rinj, ka ekzistuar dhe një shkollë private në Shkodër në vitin 1698. Në këtë shkollë vijonin fëmijët e tregtarëve, pasunarëve të tjerë. Posa të tjerësh mësonin dhe gjuhën shqipe. Shkollën e themeloi Padër Filipi Franceskani Shkodrës. Shumë herët asim shkolla shqipe dhe në viset e Imarës, gjithashtu jetike për ekzistencën dhe përhapjen e shkollave në gjuhën shqipe në trevat shqiptare të Kosovës. Është normale që të supozohet që qysh në shekullin e 16 në këto vise ka patur shkolla katolike shqipe. Dihet me siguri që nga shkollat e tillë ka qenë në Janevë. Kryepeshkopi i Shkupit Andrea Bogdani shkruan në Romës nga Janeva, ku kishte rezidencën e vet, duke rekomenduar një letër kongregatës për mësues të shkollës katolike në këtë vend shqiptarin Pjetër Mazreku nga Prizreni.
i cili me 25 qershor 1666 njoftoi kongregatën se me plot entuziazëm punon në shkollë me ndërgjegje kryen detyrën. Për sa i përket historisë së shkollimit, në shkollën e mesjetës së vonë, interes ka dëshmia që sjell Pietro Marko në librin Rreth dhe Gurët, ku poeti romancieri i letrave shqipe shprehet në shekullin e 17, në 630 në dërmi prifërinë bazilian, që ishte dërguar Papa Neymar hapën të parën shkollë shqipe, seminar për prifërinë në gjuhën shqipe. Duket se dhe ky poem i hedhur në kohët moderne ka zgjeruar gamën e mësimit të gjuhës shqipe, pa përmendur këtu dhe arpëreshët e Italisë. Ne kështu pra mësojmë se gjejmë në dhërmi, në vunon, në palas, këtu prifërit jepin mësim fëmijëve, pikërisht dhe Neofit Rodino, pastaj Konstantin Onofrio dhe të tjerë, duke përmendur dhe emrat e mësuesve të gjuhës shqipe, ndërsa poemi i Markos e katekizmi në mesh këndoi në shqip, Papa Dimitri nga Dërmiu Gjileku e përktheu katekizmin në gjuhën shqipe, po sipas raportet bazilianëve nuk u botua pasi ishte botuar ai i Budit. Nga kjo paraqitje dëshmohen dy tipare thelbësore: prania e shkollave pothuajse në gjithë trojet shqiptare nga jugu në veri, shkollimi në gjuhën shqipe, fillor, pollën të mesëm dhe në gjimnazium. Vetvetiu të rreq vëmendjen shtrirja në gjithë trevat shqiptare, e cila zbulon qartë që kemi të bëjmë i pasqyrë tërësore fakteve të shkollimit të gjuhës shqipe, për bën befasi fakti përmendur nga RGPG që në periudhën e mesjetës së vonë në trevat shqiptare, por dhe tek arbëreshët e Italisë, hasen dhe shkolla fetare, por hasen dhe nisma të shkollimit nga shtysa private, pra për qëllime jashtëfetare. Të gjitha këto datime mbi hapjen e shkollave në gjuhën shqipe konfirmohen edhe njerë nga Petrota, njohësi studiusi zyrtar historisë së gjuhës së kombit dhe literaturës arbëreshe, ku përveç të tjerash ka treguar se ka gjurmë arkivore që janë përdorur edhe mësimet e Budit në mësimin e shkollave shqipe, pa përmendur dhe atë që ka bëri Luk Matranga, i cili shpreu gatishmërinë për të mësuar fëmijët e shqiptare në librin e tij E mbrapsme e Kërshten, e votuar në vitin 1592, që shtëpi e shkollimi realizuar nëpërmjet gjuhës shqipe dhe në caqet e zanafillës së dokumentuar deri tani. Të dashur teleshikues të televizionit të shqiptarëve të Amerikës, duke i uruar të gjithë mësuesve tanë, gëzuar 7 marsin, këtë ditë të mësuesve, ne u përpoqëm të japim me fakte historike, faktin se historia e mësimit të shqipes nuk ka filluar pikërisht me këtë datë, por kjo datë është një datë mjaft e rëndësishme, pasi filloi për herë të parë shkolla laike shqiptare, dhe për nder të saj, për nder të kontributit, për nder të heronjve të gjuhës shqipe, ne urojmë të gjithë bashkëdhetarëve, të gjithë mësuesve tanë, por edhe nxënësve të mësuesve shqiptar, gëzuar këtë festë, gëzuar 7 marsin. Partikat vlemat bukrën kar, me fuqin e kësaj zemre do të këndoj.